Jemi në hapësirën e intervistës shikues nderuar në nisje të këtij edicioni qendror lajmesh, ne patëm fakt një material të përmbledhur sa i përket dhe mundësisë nëse autoritetet holandeze do të përpilojnë fund raportin negativ për heqjen e vizave për qytetarët shqiptar, por ende në fakt nuk ka një qëndrim zyrtar nga autoritetet në Holand. Pikërisht për këtë flasim ditën e sotme me mua në studio sapo është bashkuar analisti Andoni. Përshëndetje zoti Andoni, faleminderit që pranuat ftesën. Atëherë, si e keni parë vjet përgjithshme këtë qëndrim dhe artikulimet e ditëve të fundit, jo vetëm nga ndërkombëtarët, por sigur ka trazuar pak edhe situatën politike në vend. Po, duhet të ndaj pak rastin e Hollandës me vendet e tjera. Hollanda gjithmonë ka qenë shumë skeptike për sa i përket hapave të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por në këtë rast shikohet që indikacionet që janë në Hollandë e kanë justifikuar një farë mënyrë të gjithë të raporti i cili është përgatitur. Dhe pak a shumë është bërë gati publik tani, megjithatë Ministria e Drejtësisë kishte edhe një atribut tjetër që nuk më kujtohet, akoma nuk ka konfirmuar, domethënë, marrjen zyrtare dhe çekimin zyrtar. Ajo që të bën përshtypje është që ka një lloj fryme, jo vetëm në Hollandë, po dhe në vende të tjera, për sa i përket të themi kësaj pjesës jo të mirë që eksporton Shqipëria jashtë, të imazhit jo të mirë. Unë mendoj që nuk ka moment për panik, më vjen shumë keq nga politikanët që e përdorin nga dy anët, dhe kanë përdorur një farë mënyre për të një mas për ta barikaduar qëndrimin e qeverisë, kurse ana tjetër për ta anatemuar. Për sa i përket asaj të cilës paraqet Hollanda, që është një nga vendet më të themi më të veçanta për sa i përket qëndrimeve në Bashkimin Evropian me Shqipërinë. Por gjithsesi është për të shqetësuar, është sinqerisht për të shqetësuar. Në fakt, dita ditës ne shohim zoti Andoni që përveç grupeve kriminale, sigurisht të cilat raportojnë mediat ndërkombëtare dhe përcjell natyrisht edhe media shqiptare, siç janë për shembull përfshirja në trafikun në lëndëve narkotike kryesisht në shtete si Greqia apo Shqipëria. Por në fakt, ky lloj rreziku potencial që mund t'i kanoset para qytetarëve shqiptar, a bën përgjegjës sadopak edhe vetë institucionet shqiptare? Patjetër. Dhe në çfarë? Patjetër. E para është gjithmonë duhet kërkojmë arsyen ke shkaqet, kurse gjërat të cilat po flasim dhe ju po më pyesni janë pasojat. Shkaqet janë ajo që kemi folur dhe kemi ndarë dhe herë të tjera, është problemi shumë i madh ekonomik. Ajo rritje ekonomike që ka Shqipëria, momentalisht nuk e përball dot hendekun shumë të madh që ka të një klase e cila po pasurohet shumë dhe pjesës tjetër të shoqërisë që po varfërohet. Dhe thjesht dëgjesat një raport i jashtëzakonshëm dhe dëgjesat publike që bëri zoti Rama, për herë të parë e përballën me një realitet të cilin ai e kishte nga indikacionet të jashtme, por nuk e kishte direkt nga indikacionet të themi direkt. Dhe ajo që dua të ndaj me ju është që mungesa e një modeli ekonomik të Shqipërisë për të inkurajuar brezin e ri që të qëndrojnë në Shqipëri. Nga ana tjetër, mungesa e një vizioni për zhvillimin kombëtar të Shqipërisë, në sensin që asetet kombëtare nuk mund të shiten aq kollaj siç është bërë deri tani. Plus me një problematik shumë të madhe që rrethon të gjithë vendin tonë, i ka dhënë shkak shumë këtij realiteti që ndodh me shqiptarët. Dhe ju e dini, rasti i Hollandës për mua është akoma skajor, sepse zakonisht Hollanda përdoret për shkak të trafikimeve dhe eksportimeve në Angli, por problem shumë i madh me shqiptarët është problemi i përfshirjes dhe i klaneve të ndryshme që kërkon një investigim të jashtëzakonshëm dhe ne në Shqipëri nuk e bëjmë dot sepse përveç se jemi të rrezikuar nuk kemi mundësi dhe të eksplorojmë. Që pjesa e mafjes shqiptare është pjesë e mafjes europiane dhe që tani ka familiaritet vazhdimisht ju e dini emisar të ndryshëm nga Italia, qoftë në Ministria e Drejtësisë, qoftë nga policia, kanë treguar raportet shumë të mëdha të drogës që vjen nga Shqipëria, por dhe të themi fenomenet veçanta. Një nga këto fenomene që ishte, besoj, juve e keni ndarë në emisionet tuaja, ka qenë që element shqiptar përdoreshin nga mafja italiane për të kryer punë. Të gjitha këto bashkë tregojnë që i gjithë problematike shqiptare ekonomiko-sociale, ka sjellë të lloj pasoje. Ne nuk duhet të çuditemi, ne
Jo, patjetër, në duhet fakt. mendojmë se çfarë Dhe duhet ishte të duhet bërë bëjmë. ndoshta për të parë problemet tek vetja, pra pa atribuar Patjetër. fajin tek qoftë autoritetet holandeze apo dhe ato europian. Por në fakt, zoti Andoni, liberalizimi i vizave ishte një ranë e medaljes që sigurisht shumë mirë për gjithë qytetarët shqiptarë për të pasur mundësi për të vizur të lirë. Sfida kryesore mbetet integrimi në Bashkimin Evropian. A dëmton sadopak këtë proces kjo lloj situate, pavarësisht shkallës në cilën ndodhet? T'ju them diçka. Problemi i integrimit evropian është një problem i cili e tekalon vetë, të themi, indikacionin integrim. Për arsye sepse ka disa aspekte dhe thjesht Bashkimi Evropian me atë realitet që po përballet dhe të themi me atë realitet të zhdrejt të cilët po përballin disa vende, filloj me Brexit, por janë disa vende të tjera të cilët kanë tendencë të themi të një largese nga Bashkimi Evropian, e bën gjithmonë më shumë integrimin e vendeve të tjera, një proces i cili nuk ka më atë fuqi që kishte të themi para 8 vjetëve ose 9 vjetë të shkuara. Tash integrimi më shumë përdoret në pjesën të themi të klasave politike të Ballkanit Perëndimor për të treguar një lloj supremie ndaj të themi opozitave përkatëse dhe fashave të popullsisë. Kartë elektorale, le ta them, meqense sapo kaluam në fushat. Okej, edhe një kartë elektorale. Por, për hir të vërtetës, në asnjë lloj mënyre nuk ka ndonjë lloj ndikese të themi zhvillimet e Shqipërisë ose zhvillimet e vendeve të tjera me këto që po ndodhin në Bashkimin Evropian, në këto kështu. Paçka se vazhdimisht përmendet që Ballkani Perëndimor është një koncept që për shumë për mendimin tim është pak ndalues për sa i përket fytyrës së vërtet që kanë vendet këtij rajoni, janë gjithmonë më shumë vende të cilat duhet të jenë në mozaikun evropian, por nga problematika që tregojnë nuk tregon thjesht Bashkimi Evropian që po ka ndonjë interes shumë të madh për të futur në familjen. Në fakt, zoti Andoni, pa dashur që ta bëjmë të zezën më shumë se ç'është, por a mendoni se është precedent për aq sa mund t'i përkas vendi jon dhe në rastin për shembull bëj një paralelizëm me Kosovën, e cila vazhdon, politikanë artikulojnë idenë se Bashkimi Evropian i ka borxh Kosovës liberalizimin e vizave, por a përbën Shqipëria një precedent vogël për ta parë më me lup vendet e tjera për t'i dhënë liberalizimin e vizave? Jo, unë them në momentin që Bosnjë-Hercegovina dhe Maqedonia, paçka se Maqedonia ka qenë përpara nesh në proceset intergruese, gëzojnë këtë lloj statusi, edhe ata kanë pasur shumë probleme, por unë dua të ndaj problemin e Bosnjë-Hercegovinës. Është një vend i cili përballet me problematika të brendshme shumë dhe problematika të cilat ata i eksportojnë, po që eksportojnë në rajon dhe mund ta çekuilibrojë rajonin. Në qoftë se Bashkimi Evropian do krijojë një precedent të tillë që unë mendoj është krejtësisht e pamundur. Dhe njerëzit nuk duhet të friksohen ose mua më vjen keq me panikun i cili po mbillet për sa i përket vizave ose mënyrën se si po përdoret. Duke u kthyer, në qoftë se nuk është bërë për Bosnjë-Hercegovinën dhe për vende të tjera nuk mund bëhet kurse për Shqipërinë. Rasti i Kosovës është një rast shumë specifik. Do të thotë që Kosova problematikën më të madhe ka problematikën e brendshme. Do të thënë Kosovës i mjafton një ajustim i vogël dhe një lloj të themi marrëveshje mbar politike dhe një përfshirje e një kraut shumë të madh politik, që mua më duket e pamundur momentalisht që të jepte një lloj zgjidhje. Duke u kthyer tek pyetja juaj, e mendoj që është gati e pamundur që të bëhet diçka për Shqipërinë. Vetëm të mendosh hallkat, të cilat mundësuan vendosjen e mekanizmit të vizave, me këtë logjik shkohet dhe pas për krijimin e këtyre hallkave për t'i hequr vizat, që është e pamundur, se duhet krijuar një infrastrukturë krejt tjetër, dhe është gati e pamundur. Por është një kamban alarmi për politikanët shqiptarë, që të lënë retorikën, të lënë dukjen e madhe, të lënë statuset e pafundme në Facebook dhe t'ulen dhe të punojnë. Kaq.
Ka pasur në fakt reagime të shumta, sidomos edhe nga opozita, e cila pa diskutim në çdo vend të botës apo të Europës e shfrytëzon situata të tilla problematike duke i hiperbolizuar, pse jo. Por në fakt, ajo që mbetet për të theksuar ju e thatë pak më herët, që çështja ekonomike dhe krijimi një strategji të qartë për qeverinë për të nxitur punësim apo rritjen ekonomike të Shqipërisë do të ndikonte për të punësuar njerëzit pra që jetojnë në vendin tonë. Dëgjesat publike ishin njëra anë. A e shihni këtë si të vonuar këtë lloj përpjekje pasi problemet ishin të shumta? Dhe të karaktereve të ndryshme. Dëgjesat ishin një shfaqje, mbeten një shfaqje populiste. Mbeten një shfaqje populiste sepse qeveria dhe në masën e vet ka dhe pjesën më të madhe të pushtetit lokal, i ka të gjitha mekanizmat e duhur për t'i përcjell këto shqetësime, për t'i përcjell më sipër drejt filtrave të qeverisë. Ju për shembull keni një emision në mëngjes dhe unë besoj që një pjesë shumë e madhe e shqetësimeve kalojnë, ashtu siç kanë dhe 2 televizione të tjera. Dhe besoj që të gjitha këto shqetësime janë të përcjella dhe mjafton vetëm të shikosh programet e mëngjesit dhe ti përballesh me këtë lloj problematike. I gjithë shqetësimi para njerëzve është mos vallë kjo është një shfaqje e re populizmi më e kamufluar, apo është thjesht të themi një justifikim i atyre 4 viteve, gati të çuara dëm në një farë mënyrë, në mënyrën se si është shprehur qeveria duket sikur ka qenë fare e panjohur me atë që ka ndodhur 4 vjet në Shqipëri. Kjo është e pa justifikuar. Si praktikë është e mirë. Si praktikë është e mirë, po duhet të jetë pak më e kufizuar, sepse këto shfaqje populiste në një farë mënyrë kanë vendosur përballë dhe institucione ose instrumenta pa mundësi që ato të kenë një mundësi apelimi, qoftë para njerëzve, qoftë dhe para publikut. Vetë pushteti qendror tek ne ka aq probleme të mëdha sa nuk e justifikon këtë keqdashjen dhe cilësitë shumë të ulta të administratës. Nga ana tjetër, zoti Rama ka përballur para njerëzve realisht këtë lloj administrate që ai ka ngritur me aleatin e vet LSI deri në kohën që po flasim. Dhe që secila në fakt bën edhe ato ecejake dhe lojën ping-pong për të atribuar përgjegjësi secilit. Në fakt pa dashur dolëm direkt tek situata politike. Në fakt muaj shtator do të jetë edhe nisja e legjislaturës së re të parlamentit. Për herë parë pas 8 vitesh kemi mazhorancë të vetme, të konsoliduar e quheni? Relativisht të konsoliduar. E quaj relativisht të konsoliduar për faktin që me votat që ka në dispozicion e ka të mundur për të kaluar ligjet që ka përballë tani. Ndërsa legjislatura e kaluar kishte nevojë për majoranca shumë të mëdha. Për vetë dhe reformat që për vetë reformat. Dhe zoti Rama në këtë aspekt mund të duket i mençëm dhe shumë pragmatist sepse shfrytëzoi atë koalicionin ose aliazhin duhet ta quaj me LSI-n. I quaj shumë të pamundur të themi bashkëtesën e opozitës ndërmjet LSI-s dhe Partisë Demokratike. Kjo për faktin sepse Partia Demokratike në vetvete është brenda 2 rrymave shumë të forta, të cilat nuk po kristalizohen akoma, duken si të kristalizuar, por në shumë momente duken që qëllimi vetëm është qëllimi i kreut të partisë, i cili tani është i pamundur për të marrë, sepse zgjedhjet vërtet janë shumë të përfolura ke Partia Demokratike, po janë bërë sipas një rregulli. Dhe po vuajnë të themi mos demokracinë që kanë shpalosur deri tani. Në qoftë se do ishin më demokratik me listat e partisë dhe tjera, atëherë të 2 krahët do kishin për çfarë të votonin, po me çfarë u pa më shumë kishte pengesa për 2 kandidatët, në vend që të investoheshin për një kandidat potencial dhe ta rrezonin zotin Basha në qoftë se nuk e donin. Kështu që shikoj shumë të vështirë procesin e opozitës në legjislaturën e re. Pra nuk do të ketë një opozitë madhe po LSI. Mos ndoshta një ndër arsyet kryesore është edhe mosarritja e krijimit të numrave për nuk të them dot sepse politika ka qenë gjithmonë çështje interesi, pra nëse ka pasur 4 deputet LSI-ja në kohën e kryeministrit Berisha. Keni parasysh diçka që është përsëritur dhe vazhdimisht provohet që LSI-ja është një parti shumë pragmatiste. Është pragmatiste në bazë, por zakonisht kjo logjik shkon deri sipër.
Dhe në qoftë se ky lloj pragmatizmi do prekin në legjislaturë dhe anëtarë të veçantë, kjo mund të tregojë një lloj supremacie ndryshe të PS-s. Ju e dini për shkakun se ndodhi në Këshillin Bashkiak që në momentet e para të përplasit. Pavarësisht se u fol për një qasje të re strategjike të opozitës, po ishte e njëjta në fakt. Është opozita e vogël e Këshillit Bashkiak e cila braktisi ashtu siç ka bërë edhe tek parlamenti i madh. Po numrat gjithmonë u gjetën edhe me ndihmën e LSI-s. Dhe unë këtë frikë kam edhe me legjislaturën e re. Por ajo që është më shqetësuese në legjislaturën e re është mungesa e cilësisë së vërtet për të përballur probleme. Nuk vazhdohet të bëhet opozit në atë lloj pozite që ka bërë zoti Berisha deri tani. Domethënë për ta anatemuar çdo vendim të opozitës. Opozita ka nevojë për një lloj fryme, e cila doli pak fiasko me atë artificën e Republikës së Re, të cilën është harruar krejtësisht tani, dhe do një frymë krejt të re për të përcaktuar me grupin parlamentar që ke për ta mbrojtur këtë lloj, të themi këtë lloj interesi. Një gjë që unë nuk e shikoj te grupi PD-s. Ka mangësi shumë të mëdha të elementëve të cilët duhet përballen problematika të vërteta. Domethënë ju e dini, opozita nuk mund të bësh të kapesh me çdo vendim të qeverisë siç janë kapur deri tani, po ka nevojë për ekspertizë dhe një lloj të themi kritike reale të masave që do marrë qeveria. Dhe nuk shikoj dot tek pjesa e PD-s që mund ta bëjnë cilësisht këtë. E qartë, mbetet për të parë se si do të shkojë edhe i gjithë procesi. Zoti Andoni, ne kemi rritur në fund, ju falenderoj për prezencën në studio. Faleminderit edhe ju.